Në muajin tetor ndërmarrjet amerikane kanë krijuar më pak vende pune se pritshmëritë, por nga ana tjetër tregu i punës vjen të mbetet në trendin e përmirësimit. Më e rëndësishme gjatë kësaj periudhe kohore tregu i punës regjistron rritjen më të madhe të pagave që shpreh vitit 2009. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë muajit të kaluar janë krijuar 161.000 vende të reja pune, ndërkohë që pritshmëritë flisnin për 173.000 vende pune. Ashtu siç pritej, norma e papunësisë ra kështu nga 5 në 4.9%. Edhe shifrat e muajit shtator u rishikuan në territor pozitiv me 191.000 vende të reja pune të krijuara. Gjatë 3 muajve të fundit të punësuarit të rinj kanë qenë mesatarisht 176.000 në muaj. Mes muajve janar shtator ndërkohë janë krijuar mesatarisht 181.000 vende të reja pune në muaj. Pavarësisht progresit, një vit më parë mesatarja fiksohej në 225.000, ndërkohë që në 2014 fiksohej në 260.000. Gjithsesi, në vitin 2013 norma e papunësisë fiksohej pranë 7.2%, ndërkohë që sot ka zbritur në 5%. Të dhënat zyrtare vinë vetëm pak ditë përpara zgjedhjeve presidenciale në vend, dhe në mënyrë të pashmangshme shifrat janë bërë objekt debati. Për Donald Trump shifrat ilustrojnë dështimin e administratës Obama, për Hillary Clinton ndërkohë shifrat ilustrojnë krejt të kundërtën.